Jeni duke ndjekur drejt për së drejt javës së live në këtë pjesë të 30 fundit ditën e sotme, kështu që fokusin do ta vendosim tek ngjarjet e 48 orëshit të fundit, por sidomos edhe të minutave të fundit, ku ne përpara hapësirës publicitare pat mundësi të transmetonim drejt për së drejt se çfarë po ndodhte në Parlamentin Bullgar, ku aty deputetët e Parlamentit votuan në pro heqjes vetos ndaj Maqedonisë së Veriut. Për të diskutuar këto zhvillime dhe për t'i analizuar, me mua në studio është analisti mirënjohur Mentor Nazarko, përshëndetje dhe mirë se vini. Përshëndetje. 107 vota pro, 37 kundër dhe 21 abstenime. Parlamenti Bullgar, vetëm para pak minutash, lidhje me këtë heqjen, votën pro heqjes së vetos ndaj Maqedonisë së Veriut. Kjo sa e hap rrugën drejt zhbllokimit, sa e zhbllokon në fakt pjesën e integrimit më pas të Maqedonisë së Veriut edhe tonën sigurisht drejt Bashkimit Evropian. Po përgjigjen e jep të vetë presidenti Macron në një intervistë apo në një përgjigje përgjigje një pyetje që bëri ABC-s, gazetarja ABC-s Risa Zyka në Bruxelles, në cilin ai thoshte që nuk është mbyllur edhe me këtë takim shpresa e çeljes negociatave apo fitimit të status kandidat për Shqipërisë dhe Maqedonisë, sepse në qoftë se do të kemi votim pro të Parlamentit Bullgar, atëherë Këshilli i Ambasadorëve do të mund ta shqyrtojë dhe mund të kemi pra një vendimarrje e cila është ma e hershme se sa fundi i 6 mujorit të presidencës pasardhëse, që më duket është presidenca çeke. Pra, nuk do të kemi, po themi, brenda presidencës franceze, po mund të kemi në fillim apo në mes të presidencës çeke. Për ta saktësuar, ajo çfarë ka votuar Parlamenti Bullgar, është në fakt një propozim francez. Franca e ka rifituar në përmjet prezident Macron rolin e vetë në zhvillimet brenda europiane apo ndërkombëtare, në përmjet dy momenteve para propozimi për zhblokimin e qëndrimit bulgar, në përmjet një propozimi cili mban e shty në kohë, në fakt, me negociatat dy palëshe, atë që është shëndruar sot një problemi matë midis Bulgarisë dhe Maqedonisë Veriut, që është lidhet me çështjen e gjuhës, lidhet me çështjen e minoritetit bulgar në Maqedoni, dhe me propozimin tjetër për komunitetin politik evropian, një lloj organizmi shtes i cili do të përmbaj brenda si vendet antare të Bashkimit Evropian dhe vendet aspirante. Pra Franca, pavarësisht faktit që zoti Macron është duke humbi zgjedhjet në e brendshme, ndoshta humbi dhe shumicën në parlamentin francez, prapse prap është duke u treguar aktive dhe po jep sinjale po themi të një shteti udhëheqës në brenda Unionit, qoftë për kundrejt Ballkanit, qoftë edhe për një arkitekturë të re europiane, cila është më e gjerë se sa Bashkimi Evropian. Pra, kjo është në një farë mënyrë leximi që unë i bëj kursit të zhvillime me njëherë pas votës Parlamentit Bullgar. Dua të ndalem vetëm pas pak tek pikërisht propozimi i Macron, presidenti francez, lidhe me komunitetin e ri politik që do të jetë në Bashkimin Evropian, për të kuptuar pak që realisht do kemi shanse të hymë direkt në dhomë apo do jemi në një para dhomë fillimisht dhe pastaj ka tjera procedura hapa që duhet ndiqem, pastaj të kalojmë tek dhoma tjetër. Do ndalem pak mëngjesin e sot nga qenë intensiv dhe me deklarata si nga ana e kryeministrit, po ka pasur reagim nga ana e Ministrisë së Punëve të Jashtme në lidhje me gjuhën e përdorur kryeministit ditën e djeshme në Bruksel, duke u drejtuar Bullgarisë, jeni në turp në momentin që u drejtua gazetarja në ambientet e jashtme ku po zhvilloi samiti, edhe nga postimet e tij duke treguar që Europa ka shfaqur një farë impotence për pjesën e indiferentizmit që ka treguar, duke thënë që Bullgaria po mban peng dy vende anëtare të NATO-s gjithashtu, referuar këtu Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriut. Dhe ndërkohë ka ardhur reagimi i Ministrisë së Punëve të Jashtme Bullgare, e cila thotë kërkon vetë përmbajtjen në një farë mënyrë të kryeministit për gjuhën që është duke përdorur, por që më korrekt politikisht. Ai pastaj prapë ktheu përgjigje duke thënë, "O ishni vetëm ose do mduroni mua." Shkoni, Rama është një kafsh politike e cila në arenën ndërkombëtare synon që të demonstrojë një protagonizëm të mbajtshëm mend nga mediat, nga kancelarit, nga homologët e vet. Dhe por kjo nuk do thotë që ai nuk është i kujdesshëm. Për te asaj që mendohet që Rama është dikush që është i pakujdesshëm, Rama është dikush që përgjithsisht preferon që të akuzoj entitete kolektive. Të akuzosh Bashkimin Evropian, i cili është një strukturë që përmban brenda shumë shtete, një organizatë që përmban brenda shumë shtete, je i sigurt që nuk do kesh reagime të forta apo nuk do kesh pasoja.
së pari. Së dyti, në lidhje me Bullgarinë, ai mban parasysh faktin që Bullgaria gjithsesi është në një lloj krize politike, mungon ai uniteti i veprimit, i reagimit që është tipik për një shtet që është i konsoliduar, kryeministri ka një kohë gjatë dhe përpasoi reagimi ose kundër reagimi do duhet të ishte i fortë. Rama me atë që ka thënë përkundrejt Bullgarisë, jo thjesht dje, po edhe më përpara, apo dhe sot, në fakt, nuk është e ka dopsuar Bullgarinë apo kryeministin Petkov në planin e brendshëm përkundrazi, nuk është, besoj që ndikon, por nuk, është sigur që nuk e ka dopsuar. Dhe, për hir të vërtetës, zhvillimet në Bullgari janë zhvillime shumë interesante nga, edhe nga këndvështrimi NATO-s. Atje është një president i cili ka qenë komandant i aviacionit bulgar, që ka në pikat e karrierës vet ka në karrierën e vet ka pika kontakti me Rusin. Kjo është arsyeja pse i bëhet kjo referencë. Pra lidhja me Rusin e Bullgarisë natyrisht përveç lidhje tradicionale ruso-bullgare dhe natyrisht dihet fare mirë që ky rast, çështja e vetos ndaj Maqedonisë po përdoret nga opozita bullgare për të rrëzuar qeverinë, qeveri e cila kanë krye udhëheqës që unë shpesh herë në daljet e mia publike kam marrë si shembull të afirmimit të figura të reja politike që nuk janë produkti këtyre i stabilokracisë që kanë 4, 8, 12 vjet në pushtet siç ndodh Gjetiu, siç ndodh Serbi, siç ndodh Shqipëri, siç ka ndodhur Malzi. Por e figura të reja si Zelenski... Kjo e bën mirë në demokracisë? Absolutisht. Për i përderit e selitave... Kjo e bën shumë mirë, po që ose do apim pistën e sa mirë bën demokracisë figura të reja, ndoshta do zgjatesh në shumë, por pra Rama është përpjekur që të atakoj ose një entitet kolektiv se që është bashkimi, se që është unioni, dhe këshu është i sigur që nuk do ketë kundër reagime, asë ndaj ti individualisht dhe asë ndaj Shqipërisë, ose ka atakuar një vend si Bullgaria që është në krizë qeveritare dhe nuk ka këtë unitet, po themi aksioni, reagimi. Ka reaguar Ministria e Jashtme. Ministria e Jashtme është institucioni cili ka qenë ndryshmëri absolute, dhe më thonë, të zëmë për shkak se diplomatët janë shërbim civil, nuk ndryshojnë. Dhe në fund fundit, zemra e problemit Maqedono-Bulgar formulohet atje. Dhe më thonë, janë ata diplomatët që kanë 8 vjetë, që kanë 12 vjetë, apo që kanë karrierë më gjatë që e kanë krijuar atë problem që ekziston. Për hir të vërtetës, ndoshta këtu do duhet që ndalidhemi pak dhe me fjalën që tha Rama në takimin e Selanikut, kur për të provokuar Scholzin, tha, duke paraqitur Kovacevskin, i Bullgarisë perëndimore, pastaj tha dhe i Shqipërisë lindore. Ka filluar ta përdori për ta zhdramatizuar atë që tha. Pse e përmenda këtë Bullgaria dhe ne do duhet që ta kuptojmë këtë lojë që bën Rama, e cila nuk është thjesht dëshirë për protagonizëm, do duhet ta kuptojmë duke shkuar te origjina e problemit. Ka qenë vetoja greke e para që për 30 vjet me për një problem i cili lidhet me lashtësinë, por ama në fakt edhe me brendin ndërkombëtar të një shteti, emri i shtetit është brendi i tij në arenën ndërkombëtare, është në Google, është në verat që shet, është në heronjë të lashtësisë. Pra, për një figurë apo për një emër të lashtë, mira vjeçar, i cili është i përbashkët në Ballkan, shpesh ka emra të cilat gjenden, emra gjeografik, toponime të cilat gjenden në disa shtete njëherë, u vonua 30 vjet. Bullgaria, prej precedentit grek, që e vonoi 30 vjet Maqedoninë, krijoi precedentin e vet, duke thënë se shikoni, duke thënë se shikoni ju e vonuat Maqedoninë 30 vjet për një diçka që lidhet me 2000 vjeçare, me çfarë ka ndodhur para 2000 vjetësh, ëh, me një hero të lashtësisë. Neve i kërkojmë llogari Maqedonisë për diçka që lidhet me 45, me vitin 1945 kur krijua Republika e Maqedonisë kuadër të ish Jugosllavisë. Pra, origjina e problemit është vetoja greke, për integrimin e Maqedonisë. Prej vetos greke kemi veton bullgare. Dhe Rama për hir të vërtetës, natyrisht është një përpjekje utopike sizifiane, alineohet me atë që është një lloj prirje e shteteve të mëdha që të heqin dorë nga unanimiteti në vendimarrjen për zgjerim. Pra kjo është në një farë mënyrë retorika e Ramës, e cila ja ka arritur qëllimit në çfarë kuptimi? Kuptimi që sot Rama është intervistuar nga Korea de la Sera, citu nga mediat më të mëdha
për deklaratat e tij të forta. Dhe natyrisht, ai ka arritur edhe diçka tjetër që të sensibilizoj për Shqipërinë e cila po mbahet peng ose s'po mbahet peng nga Maqedonia. Dhe ne në shikimin e kësaj që po ndodh, në shikimin e këtij roli të Ramës që është brenda të drejtëve, do duhet që të shkojmë përtej Ramës, sepse përndryshe do ishim ramocentrik, pra do të shikojmë gjithë zhvillimet në politikën rajonale apo evropiane të lidhura me Ramën. Për hir të vërtetës, Shqipëria si intereson sot që ti qelë këto negociata, pavarësisht se ato nuk do kenë impakt praktik imediat, por do kenë impakt i jashtëzakonshëm i madh. Pse sot? Sepse Shqipëria sot, në gjykimin tim, është në kulmin e afirmimit vet ndërkombëtar. Shantare e Këshillit të Sigurimit për 2 vjet, po drejton mbledhjen e Këshillit, madje në këto 2 muaj që drejton Këshillin e Sigurimit, është duke rritur ndërveprimin me NATO-n, ka një aeroport që po ndërtohet në Kuçovë, flitet për një bazë të re të NATO-s detare, mirë pret manovrat ushtarake Defender, dhe në qoftë se Shqipëria çel negociata, këtë do të ishte një afirmim i rëndësishëm ndërkombëtar i Shqipërisë. Po mirë, kur flasim për gjithë të afirmim që ka Shqipëria në kuadër të këtyre viteve të fundit, nga gjitha këto që ju i listuat sa më sipër, realisht problemi i vetëm është fakti që ne jemi bashkë me Maqedoninë e Veriut dhe duhet na çelë negociatat paket, sepse deri dje ishim ne që pengonim Maqedoninë e Veriut, ndërsa sot është Maqedonia e Veriut që na pengon ne. Keni shumë drejt. Apo është fakti tjetër që po të kujtojmë para kushtet që na u vendosëm për të përmirësuar luftën kundër korrupsionit, të reformës drejtësisë, çdo gjë tjetër, ne kemi bërë realisht mjaftueshëm, se kam përshtypjen, po të kishim bërë mjaftueshëm, do kishim më thjesht sot për të dalë përpara Bashkimit Evropian, për të thënë që ne kemi përmbushur gjitha kriteret dhe jemi gati për të hyrë tashmë. Shikon, ne nuk kemi bërë shumë mjaftueshëm, dhe asnjëherë s'kemi bërë shumë mjaftueshëm, por në përputhje me atë që janë zotimet apo kushtet e imponuar nga Bashkimi Evropian, sipas procedurës të vetë Bashkimit Evropian, ne kemi përmbushur ato kushte. Pra Komisioni e ka propozuar Këshillit Evropian që Shqipëria i plotëson kushtet. Mirë, po çfarë ka ndodhur? Ju kujtuat me drejt faktin që dikur ishim ne që pengonim Maqedoninë. Po, dhe saktësisht para 3 vjetësh ose 4 vjetësh presidenti Macron tha që shikoni, atëherë ishte veto bullgare. Shikoni, tha, unë tha dua që bashkë me Maqedoninë të mos hidhëroj Shqipërinë, sepse shqiptarët janë një kombi cili jeton 4 shtete. Pra një kombi rëndësishëm për Ballkan. Unë nuk dua që të hidhëroj kombi shqiptar. Dhe për këtë arsye, Bashkimi Evropian ka zgjedhur qasjen e integrimit apo përparimit të një koshëm të një shteti i cili është slav, si Maqedonia, por delikat dhe i rëndësishëm në skakjerën gjeopolitike, dhe të një shteti me shumicë muslimane, si që janë shqiptarë, cilët me gjithatë jetojnë në katër shtetë. Kjo është arsye e çiftimit, që është mënyra se si na shikojnë në Bashkimin Evropian. Po le të shpresojmë që heqja e vetos bullgare, si pas planit francez, qofse nuk do të ketë ndonjë kushtëzim nga presidenti, unë nuk e di ende këta nëse presidenti ka në i zën kapitull për ta blokuar, le të shpresojmë që do t'ja japi Shqipërisë këtë lloj certifikate, seriozitetin ndërkombëtar. Kjo është rëndësishme për Shqipërinë. Natyrisht, edhe Rama individualisht fiton, politikan të matur me historinë, dhe një arritje si kjo është një element për të shënuar në biografinë e çdo politikani. Ja, absolutisht, se cilin fund ditës punon për të lënë dhe një gjurmë të tij në historinë e një kombi. Po pyes pak më shumë se that, problemi që ndronte vetoja e Greqisë para disa kohësh. Ai ishte origjina e Veriut për të ndryshuar emrin, që më pas doli Republika e Maqedonisë Veriut. Më pas donën pretendimet të Bullgarisë për minoritetin e saj në Maqedoninë e Veriut dhe etj etj. Realisht besoni që ka kaq fushi Bullgaria për të vendosur një veto të saj apo në prapaskenjë që ndron dikush tjetër, si për shembull Franca, e cila sipas presidentit Macron e ka deklaruar dhe më herët që nuk e duan zgjerimin në këtë periudhë në Bashkimin Evropian. Ju keni shumë të drejtë që do të thonë që shikoni këtë lloj ndërlidhje. Për hir të vërtetës, mënyra se si është organizuar Bashkimi Evropian me traktatet e tij themeluese apo me rishikimet që janë bërë në vite që nga themelimi, zgjerimi është një lëndë në të cilën duhet unanimitet. Pra edhe shtetet e vogla peshojnë. Në këtë kuptim dhe Bullgaria gjithashtu e ka zgjedhur ata ministrisë jashtme, ata mjeshtrat që kam formuluar dhe qëndrimin që i këshilloj Ramës që të
ta reduktoj ekscentritetin e ti, ata e kanë gjetur si moment që të tregojnë, të fuqizojnë zërin e tyre, ata s'kam kundër kujt t'ja fuqizojnë, ta të rrisin zërin e tyre, sësa për kundrejt të Maqedonisë. Naturisht, është krejtë sigur të ajo që thoni ju, që mbrapa vetës bulgare, fërkojnë duart, sepse nuk kanë dëshirë të madhe që t'i hapin duart për ne, francezët, holandezët, apo dhe ndonjë shtet tjetër. Dhe mu për këtë, që ju thatë që francezët janë kundër zgjerimit, aktualisht ata shpikën, krijuan një koncept të ri, siç është ai i organizatës apo i komunitetit politik, që është një organizatë që është më e madhe Bashkimi Evropian Plus. Pra për të amortizuar këtë dëshirë të vendeve aspirante, si Shqipëria, Serbia, Maqedonia e Veriut apo Mali Zi dhe Bosnia, për t'i qetësuar ata që ju do të përfshiheni, duke i dhënë premtimin e përfshirjes e pjesëmarrjes në komunitetin e arshëm politik, dhe siç e keni parë, besoj dje, të gjithë këta udhëheqës të vendeve aspirante kanë shprehur kënaqësinë për propozimin francez, i cili do trajtohet, më duket, në dhjetor të këtij viti. Për ajo që natyrisht zhvillimet e djeshme patën edhe një komponentë tjetër, Rama është dikushi që në shumë aspekte i llogarit pasojat e atyre që thot. Ne i analizuam se cilat ishin arsyet se pse ai ka zgjedhur këtë gjuhë, përveç që është brenda stilit të tij ekscentrik, nëse doni. Ka bërë përshtypje një thënie e tij që duket se ishte si në favor të Serbisë. Dhe kur ai thoshte që mos ushtroni presion mbi Serbinë sepse ushtrimi presionit të tepërt mbi të do të sjell favorizimin e kraut ekstremist pro-rus në gjirin e shoqërisë apo në gjirin e institucione apo të vetë shtetësore. Po, në një farë mënyrë me këtë deklaratë tregohet më europian se sa europian ndaj Serbisë? Shikoni, unë mendoj që në këtë rast në fjalë, Rama nuk ka bërë një gjest të dobishëm për Serbinë, siç e analizojnë banalisht shumë zëra nga bota shqiptare. Përgjithsisht ata që mundohen që t'i bëjnë shërbime Serbisë apo Vučićit apo zgjedhin gjuhën e ashpër ndaj tij. Gjuha e ashpër e dikujt, e një politikani shqiptar për Vučićin e ndihmon shumë Vučićin. Dhe Vučići, i cili është rritur, është produkti i një kulture politike në cilën shqiptarët janë parë si armik nga serbët, nuk do preferonte një pra do preferonte që ta sulmonin nga bota shqiptare. Gjuhë e Ramës, mendoj unë, është produkt i një frymëzimi tjetër. Rama është dikush që në këtë pjesë të jetës vetë politike, mbas 9 vjetësh që është në kryet. 10 bën tani në shtator. Po 10 vjetësh të plota në shtator, në kryet e qeverisë. Dhe një pjesë të deklarime i ka thënie të eksaktësisht asaj çfarë mendon ai. Pra ndihet mjaftueshëm i sigurt vetë sa mund të thoj eksaktësisht çfarë mendon. Dhe ajo çfarë mendon Rama, për i vërtet nuk është vetëm se mendon Rama. Këtë mendojnë dhe amerikanët. Amerikanët nëpërmjet shumë gjesteve, po dhe nëpërmjet shumë deklaratave, nuk duan që të ushtrojnë Serbisë presion, Vučićit më konkretisht, që ta zëm të alineohet me sankcionet, të rreshtohet me sankcionet, apo të bëj veprime tjera të forta, të dukshme, përkundrejt Rusisë, sepse mendojnë që kjo në një opinion publik që është 80% pro-rus, apo shërbime sekrete, apo ushtria, apo policia, apo bizneset të caktuara të fuqishme, kjo do të krijonte mundësinë që të kishte zhvillime të cilat taza mund të arzoni Vučićin, por ama alternativa që do vinte pushtet pas tij do të ishte një figurë e cila do të ishte më proruse se sa vet Vučići. Pra Rama ka folur më shumë se si ekspert i Ballkanit sesa si politikan. Pavarësisht se këtu hapim një parantezë tjetër, për i të vërtetës në zhvillimet e djeshme në Bruksel patëm afirmimin e trios Serbi, Shqipëri, Maqedoni përkundrejt Ballkanit të hapur, dhe e cila është një storreshtim së folur për Ballkanin e hapur, kështu që po them ca gjëra tani, ca gjëra mund t'i themi më vonë. E parë kështu, dalja e përbashkët e tre liderëve në konferencë shtypi në mes të Brukselit
do ndishka e pa parë për para. Deklaratat e kortezisë dhe ka shkumbyrë sot me njërë tjetë, Vučić ka falenderuar Kovacevskin dhe Ramën, janë afirmim i një dukurie tjetër ose një lloj presioni tjetër, por që unë nuk mendoj që është i dëmshëm për Shqipërinë dhe për shqiptarë, për kundrazi, që shikoni, ju e keni vendosur si kushte, ju bashkimi e keni vendosur si kushte, para se të na fusin, doni që ne të zgjidhim problemet mes nesh. Por ne do të zgjidhim problemet mes me njëri tjetrin, edhe pa presionin tuaj. Ky është mesazhi në teksti. Por thjesht për të legjitimuar Open Ballkan ditën e djeshme apo? Po shiko, Open Ballkan për i të vërtetës, mu për shkak të mungesës së ndonjë strukture organizative, të një institucioneve, të një traktati themelues, të selije, ka një paqartësi e cila shpesh herë frikson të padishmit, por i bën skeptik të dishmit. Që do thot, ata që janë padishëm, do shikoj se këtu Serbia do hynë, do marrë Durrësin, do zbresin detin Adriatik, se shikoj se nëpërmjet Serbisë do hyjë Rusia, ndërkohë që skeptikët që e dishëm janë ata që vinë për shkak nga Bashkimi Evropian, po pse jo dhe anglezët? Unë kam folur para disa ditësh me diplomat anglez i cili ishte skeptik për Ballkanin e Hapur, për të vërtetë. Po pse ata janë skeptik? Janë skeptik sepse nuk janë vetë brenda. Përgjithsisht, burokratët apo politikanët evropian janë skeptik për zhvillime në cilat nuk janë vetë të përfshirë. Po të ishin vetë të përfshirë, pra dhe më thënë të kishin syrin, veshin, po të merrni kredi si Berlini për shkak të Gjermanisë. Po të merrni kredite vetë, atëherë do ta vlerësoni çdo lloj iniciative. Dhe pritet vërtetë se shqetësoi Skobari në një në daljen e tij të fundit në dialogun e Prespës, apo edhe më përpara në fjalimin që mbajti në Open Ballkanin e Ohrit, ka iniciativa ngjashme ballkanike, domthonë ka shumë, është CEFTA, është procesi bashkëpunimit evropian i blindore që pati mbledhje, Selanik, është procesi Berlin. Për i të vërtetës, Open Ballkan, që është një iniciativë, është iniciativë, është një term për tonë që shkojnë mblidhen tre kryetarë, shtetësh dhe qeverinë, por ama është iniciativë në cilën nuk ka themelues, nuk ka politikan të Bashkimit Evropian. Për hir të vërtetës... Po ka mbështetës, pozicionime nga palët, lidhje me Open Ballkan. Për shembull, deklaratat e Lavrov për para nisjes... Shko, a ishte sarkastike dhe mendoj që qoftë Vučići, qoftë Rama, qoftë Chris Healy, e kanë shpiguar se cila ishte domethënia, kështu që nuk quhet arsyeshme që ta komentojmë deklaratën e Lavrovit. Po gjithsesi ju thoni që tre liderat e Open Ballkan, Kovacevski, Rama... Po, janë bërë katër tani, sepse është dhe Lejsi Malitzi, madje në iniciativën e fundit në Ohr ishte edhe kryeministri i Bosnjës së Govinit. Jo, kanë qenë si vëzhgues ama. Se nuk dihet se do të ketë. Shiko, kjo koncept i vëzhguesit është një nga ato truqet që përdoren për të kapur gardalina ose për të kapur ato, ata si quhen ato zogj, domethënë është një koncept pa vlerë. Po sa suport ka realisht parlamenti? Jo, vetëm me ta shpjeguar këtë konceptin e vëzhguesit. Për pjesën e Safuqi, për pjesën e votave të Abazovicit, për balë Milo Zhukanovic. Po shikoni, që është shpreu që është kundër Open Ballkan. Po, prit, ja, isha duke shpiguar, të koncepti vëzhgusi është koncept pa vlerë. A është tjesht dhe vetëm për të gënyër një pjesë të opinion publik, për të mos acaruar, dhe për në shkoj se ne nuk kemi hyrë me drejtë plot. Shdo me thënë me drejtë plot në Open Ballkan. Ska asë një vlerë. Negociata që bëhem për marveshjet atje, janë negociata tërsisht lira. Do që ta nëshkruajmë një marrëveshje tre palëshe për lëvizjen e lirë të operatorëve të sigurt, siç ai termi që përdoret ai Green Line, domethënë për ato operatorët ekonomik të cilët nuk kanë pat probleme sigurie. Do që ta firmosësh të marrëveshje thuhet Malizi, po dua, jo s'dua, po mirë, po s'do. Atë po e bëjmë dy palëshe, po e bëjmë tre palëshe, nuk po e bëjmë katër palëshe. Për një çështje tjetër ka marrëveshje vetëm dy palëshe për certifikatat fitosanitare. Pra Open Ballkan është një formulë eklektike e funksionimit marrëdhënieve në Ballkan, e cila mu për shkak të këtij eklektizmi, domethënë kësaj përzierje ngatrese, shpesh është e paqartë dhe siç thash, të paqartët ose të padishmit kanë frikë, e përdorin për luftë të brendshme politike, kurse të dishmit janë skeptik. Ata që janë dhe këtu bëjmë pjesë amerikanët, që janë mbështetës të fuqishëm,
mbështetës, por që të jenë gjitha vendet antare dhe me të drejtat barabarta. Edhe pse është ajo dhe besoj që pasi që ta them këtu tani, besoj që nuk do ma bësh prapë njëtë pyetje, nën vizimi këtij momenti nga amerikanët apo dhe nga gjermanët edhe nga Scholzi, është për të theksuar që shkoni iniciativat rajonale nuk mund të jenë të katër shteteve kundër 6, kundër 2 të tjerëve. Duhet të jenë gjithë përfshirëse. Kjo është një arsye. Arsye e dytë është nxitje për ata që janë që të bëhen. Po flas për rastin amerikan, sepse unë nuk mund të them që gjermanët janë entuziastë për Open Balkan. Ka politikanë që janë mbështetës, po do të kishte paktën për gjermanët për të forcuar kështu fuqimisht dhe për të bërë kërkesë vendeve që nuk janë pjesë e Open Balkan, në momentin që ata ka vetë kanë procesin e Berlinit. Ma ndërpreve edhe një fjalit që mendoj unë që tingëllon si e re, po ndoshta tingëllon si e re. Është në fjalin që është përdor nga Escobari më së shumti, që disa herë madje, që duhet të jenë të gjashtë, është një respektim i Kosovës, po jo respektim i këtyre që janë shqetësimet e Kosovës, po respektim i Kosovës e cila sot është një moment që është e izoluar ndërkombëtarisht. Nuk po shqyrtohet kandidatura e saj për Këshillin të Evropës, nuk po shqyrtohet kërkesa e saj për Interpol, me bllokimin e dialogut nuk ka perspektivë për vizat, dhe ky është një lexim që unë jam nga zërat më të kualifikuar që e bëj këtë lidhje. Pra, vizat Kosova nuk i merr sa kohë që nuk përmbyll dialogun. Kjo është pak, po e sigurt. Pse? Nga e nxjerrën këtë konkluzion. Në takimin e Berlinit, kur ishte kancelare Merkel, Macroni, Ramush Haradinaj dhe Rama që krijoi fërkimin mes tyre, është një batut e qartë, ishte thuese në pranit media, ku Macroni tha, hiqe taksën, tha, dhe unë do t'i heq vizat me njëherë. Të premtoj që brenda 3 muaj. Pra vizat janë të lidhur me dialogu, Kosovë-Serbi. Dhe Kosova sot, për të ndërlidhë me atë që thash, Kosova sot është e izoluar në ndërkombëtarisht. Një shtetë që nuk ka vizat në Balkan, i vetmi, është një shtetë që nuk ka dignitet plot, qytetarët e tij janë pa dignitet. Dini sot, Kosovë ka 200.000 shtetas kosovar, që presin prej muajsh për të marrë viza. Këto janë realitete që ne kemi harruar për Shqipërinë, prej nga 2010-a, 2011-a, kur morën bërë. Kjo është e tmerrshme. Do në imaginoni artist, këngëtar, familjar, që duan të shkojnë të... Pse pjesëmarrja e Kosovës në Open Balkan dhe qënë të një hapë për para procesin e dialogu me Serbinë? Kjo është kjo është vërejtje e drejtë. Po, do të favorizonte, sepse që dialogu të ketë sukses, ose që dialogu të ketë përparim, duhet që të shkrin marrëdhëniet mes atyre palëve dialoguese, midis Serbisë dhe Kosovës. Open Balkan e ka implicit, do më thënë e ka të brëndshëm, një dimension që është relaksimi këtyre marrëdhënieve. Pra, në qofë se shihet Vučići me Kurtin dhe me Ramën, apo me Abazovićin, apo me Tegeltin e Bosnjës e Hercegovinës, në një tryezë duke folur informalisht, jo si miq, por me atë distancën higjenike që kanë liderët e dy vendeve që kanë qenë konflikt me njëri tjetrin, atë kjo do të relaksonte, do ta bënte më të lehtë që Kurti të rishikonte disa nga ato pikpamjet e veta kur ka qenë opozit. Pra, Open Balkan dhe ky është leximi që kanë bërë amerikanët. Më seroni diçka. Nuk e di, ai është qartë për këtë apo do të seroni për gjë tjetër? Do Open Balkan. Jo, unë do të bëj çdo pyetje sepse jo, e kam fjalën. Jo. Do të bëjë dhe pyetje që ndoshta ju mund të duken shumë Jo, të gjithë pyetjet që kanë qenë sakta dhe reflektojnë ato që janë pa qartësi. Jo, një pyetje që lind gjatë kësaj bisede që jemi duke bërë bashkë. Momenti që do ulet Kosova përballë Serbisë në Open Balkan. Momenti që Serbia nuk e njeh pavarësinë e Kosovës, si do ta trajtojë dhe në çkuadër do të lidhë marrëveshjet me Kosovën? Do ta them tani dhe shikoj, kjo plotësisht barabartë. Plotësisht barabartë. Do të njëjtë. Jo, shikoj, për hitë të vërtetës, në kuptimin e drejtës ndërkombëtare, ka shumë marrëveshje të nënshkruara në Bruksel, por jo vetëm, që tregojnë që Serbia njeh Kosovën. Ajo që Kosova kërkon, si kërkesën e vetë maksimale, është njohja me një deklaratë të plotë që ne njohim shtetin e Kosovës në kufit e përcaktuar nga marrëveshja e Kumanovës e tjera e tjera, pa, me kufit e tjera, me kryeqytet Prishtinën, pra, si që është formula e njohjes së një shtetit të ri. Por, me marrëveshje të tjera, si që është ajo kontrolit të integruar të kufive, apo, qoftë edhe pranimi, dialogu Bruxellit, çfarë është? Dialog me diskut.
midis dy shteteve. Por si do të ishte në Open Balkan? Do të ishte një lloj si procesin e Bruxelles, si procesin e Berlinit. Procesin e Berlinit, cila është formula? Formula është që në vend të emrave të shteteve, përdoren emrat e kryeqyteteve. Kjo është një gjethe fiku. Ju e dini, gjethe fiku do është e madhe. Është më e madhe ndoshta në këto pemët e kopshteve. Por nuk është aq e madhe sa për të mbuluar si përfaqe të mëdha të mishtore. Është një gjethe fiku. Ju e dini metaforën e gjethes fiku që e mbuloj me gjethe fiku. Domethënë, përdorimi i kryeqyteteve nuk do përdoren flamurit, po s'do përdoret as flamuri i Serbisë, as flamuri i Kosovës, as i Shqipërisë. Ama do përdoren emrat e shteteve. Do ketë barazit plot. Siç kanë, shkoni iniciativën e Selanikut, takimi Selanikut që ishte parë. A është një proces i bashkëpunimit të Evropës juglindore, që ka nisur, unë kam qenë takimin e parë, me prezidentin Mejdani, për erë të parë Serbinë atje, Jugoslavinë, se që këshu quaj atë, ishte Serbi Malezi, e profesor të Vojislav Koshtunica. Dhe, ai proces ka filluar atëherë dhe vendet e Ballkanit takohen me rotacion çdo 6 muaj e udhëheqin madje proces. Kosova e ka udhëhequr atë proces. Cila është formula që Gjoja i respekton dinjitetin Serbisë, se Serbia thotë që shikoj se unë nuk e njoh. Përdoren emrat e kryeqyteteve. Në shkruan deklarata të përbashkëta. Ato Prishtina, Beogradi, Tirana, pra kjo është formula. Kosova trajtohet si e barabartë, dhe jo vetëm. Shkoni në një formulë, në një tryezë. Ajo është i trez informale, ma dhe unë e kam qytur qadrë itinerante. Pse qadrë? Se qadra ngrihet dhe vendoset në një zonë ku ka më shumë hije, apo ku ka dhe një burim ujë afër. Njëherë në Ohër, njëherë në Tiranë, pastaj në Beograd, pastaj në Podgoritë. Open Balkan nuk është kështu si që mistifikohet. Mi po kur ti mban qëndrimet forta refuzuse në fillim, e ke shumë vështirë të rriqesh prej tyre në vende si këto të Ballkanit. Kështu çapo ndodh me marrëveshjet e tjera që kanë shkruar qeverit paraardhëse të Zotit Kurti. Zoti Kurti po i pranon të gjitha. O cila është kostoja e pranimit të këtyre marrëveshjeve 2 vjet pasi janë pushtet? Koha, hum në kohë. Po humbja në kohë, nëse ti s'pranon marrëveshjet e nënshkruara nga paraardhësi. Që janë 33 në procesin e Brukselit, negociatat e Brukselit. Ja 33 marrëveshje. Një pjesë e madhe e cilën nuk respektohen. Shumica nuk respektohen nga Serbia, një pjesë. Cila është kostoja? Kosto është bllokimi i dialogut. Ne kemi edhe marrëveshje mes kur bëm mbledhje të qeverive, mbledhja e 8 u bë përbashkët e Shqipërisë dhe Kosovës, që kemi marrëveshje që akoma një pjesë nuk realizohet. Eksaktësisht. Po, por ama për Kosovën bllokimi i dialogut është me pasoja të mëdha. Pse? E para, ndërkombëtarisht, nga perëndimi, bllokimi i dialogut shihet si bllokimi i dialogut para status quo, baras, thonë amerikanët, mundësi për ndikimin rus në Ballkan. Pra është perëndimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës, thonë mbyllni dialogun sepse kështu krijoni Rusisë mundësi të ndryshme. Po, gjykimin tuaj, pse do të ishte dakord perëndimi i Shtetit të Bashkuara me pjesëmarrjen e gjitha vendeve me drejta barabarta dhe si thoni ju përmendni kryeqyteteve dhe flamëve etj. Në Open Ballkan, dhe do lije kështu me një proces i Berlinit që është iniciuar nga Gjermania. Por shikoni, kush, domethënë këto janë procese ose iniciativa të cilat të zëm ju gjykoni me atributin e gazetarës. Në këtë tryezën që jemi këtu tani, unë i gjykoj edhe me të gazetarët e dikujt që ka qenë brenda atyre tryeza. Procesi i Berlinit çfarë është? Është Ballkan plus BE, plus Gjermani më shumë, ja? Që të organizohet një tryezë e tillë, një takim i tillë, veçanërisht në nivel të lartë, pra presidentët e kryeministrave, është shumë e vështirë. Pse se duhet gjesh agendën kur i përputhet këtyre 6 vendeve të Ballkanit plus agendën e kancelarit gjerman. Po të jetë me format më të madh që të jetë edhe francezi, atë është akoma më vështirë. Automatikisht do duhet imagjinohesh është vështirë që të bëhet kaq shpesh. Kaq shpesh saç bëhet Open Ballkan që çdo 2 muaj, çdo 3 muaj, pa në mënyrë të shregullt. Kjo është e parë. E dyta, shkojnë që ndodhë, kur Balkanasit kam për para Evropian, flasin ndryshe, trashin zërë. Kur janë me... Në formë presioni? Po jo, është si punën nëzënzve, që kur kanë një... kur kanë gjimnazistë, kur kanë për para një vajzë, ose kur kanë për para profesorin më të mirë të... profesorin më të mirë të tyre, atëre fillojnë flasin në mënyrë më pompoze. Ose shikoni parlamentin.
Ju mendoni që Zoti Berisha ose Zoti Rama do mbante fjalime aq mira dhe aq të bukura nëse do të ishin të televizuara? Jo. Do ta konsideroni si rutinë banale zhvillimin e mbledhjeve të parlamentit. Të qenit në një audiencë të tillë si ajo evropiane, i shtyn udhëheqësit e vendeve tona të vockla, të mjera ballkanike, që trashin zërin dhe të shpikin problematika që nuk ekzistojnë dhe ta bëjnë qimen tra apo ku diun se çfarë. Ndërkohë që mbledhja në formatet vogla, vetëm ballkanike, është më thjesht për të organizuar, po flasim pikpamje të përputhjes së agjendave dhe i heq liderëve, i heq shpesh herë disa prej atyre që kanë argumenta force në propagandën e tyre të brendshme. Dhe thjesht do duhet që ta përsëris, po jo nga që s'kam që them, që çfarë është Open Balkan nëse është Kosova? Është një prani e tre shteteve anëtare të NATO-s, Malizi, Shqipëria, Maqedonia, Kosovës ku ka NATO brenda, bën katër shtete, tre kryeministra shqiptar, përballë kryeministrit presidentit serb. Kusht e keqja këtu? Marrëveshjet që ata kanë diskutuar për negociuar janë marrëveshje që janë pjesë e procesit Berlinit, janë pjesë e kësaj iniciative tjetër që tash. Pra nuk ka asgjë tjetër, shqetësimi vetëm i Kurtit. Unë e kuptoj Kosovën, unë i kuptoj gjithë arsyet e Kosovës. Kosova e gjendur në një situatë izolimi ndërkombëtar, frustrimi të ligjshëm, tenton që ta trash zërin, tenton që të rrisë fuqinë negociale. Pra thotë se do ti që ti më nopën bakën, më jep këtë. Pa kur në marrëdhënie ndërshtetërore, si në marrëdhënie ndër njerëzore, kur ti më kërkon diçka, atëherë edhe unë do të kërkoj diçka tjetër. Pra, kjo është, mirë po pasi që ka kalu kaq kohë, dhe Kosova ka kërkuar dhe nuk ka marrë asgjë, cila është qasja? Do duhet të vazhdohet humbet kohë me izolim. Duhet strategji. Duhet ndryshohet strategjia, sigurisht. Dhe duhet mbajt parasysh një gjë, sepse takimi me dy të qeverive kaloi dhe nuk patëm rast flisje, që dhe këtu gabon shumë Rama për ishtë vërtetës. Të çfarë? Të pjesa që Rama thot, e tha gjatë vizitës, unë ne Shqipëria nuk do përfshihet në dialogun Kosovë-Serbi. Jo, unë mendoj të kundërtën, Shqipëria duhet përfshihet. Po si duhet përfshihet? Duhet përfshihet duke bërë bashk faktorin shqiptar. Faktorin shqiptar, do më thënë, LDK-n, PDK-n, AK-n, bashk me vetëvendosin, që të flasin me një zë. Sepse kjo është forca, kjo jep forcë Kurtit në dialogun me Serbinë. Po mirë, nuk do kishim treguar në këtë lloj hapi ndaj Prishtinës zyrtare, nëse do kishim pasur tjetër qasje në lidhje me Prishtinën dhe Open Balkan, po duket sikur ne jemi më afër me komshin sesa me vëllezrit. Po shiko, nuk e dia, kam thënë këtu se e kam shumë problem që them vetëm gjëra të reja, domethënë. Në qoftë se Prishtina do të kishte probleme të shkëlqyeshme me Perëndimin dhe problemi vetëm i saj. Probleme shkëlqyeshëm? Ka probleme shkëlqyeshëm? Do të kishte situatën, po keni drejt. Në qëse dhe kështë situatë, marrëdhënjet e veta, të shkëqyra me Perëndimin, do kishtë asnjë probleme së tyre, do kishtë dhe do ishte vetëm problemi Open Balkan me Shqipërinë, unë do isha 200% me Prishtinën. Në momenti kur Prishtina, dhe këtu i referohen që mos flasi si Serbia që do të shkëtë se Prishtina ose i ashtu quajtur shteti Kosovë, në momenti kur institucionet kosovare e ka problem dhe me Perëndimin, edhe me Shqipërinë, atë unë mendoj që problemi që ndronë të këta. Kështu që Open Balkani nuk është macja e zez e cila paraqitet nga një pjesë këtu e kundërshtarëve të Ramës, të cilës kamp, dhe më thënë, janë prapa mbetur në mënyrën e të bërit opozicion, për ndryshe Rama nuk do ishte 8 vjetë dhe 10 vjetë si shtoni unë shtator. Qofse Rama do të... Se dhe mund e thonë mandate dhe... Po, dhe më thënë, në qofse Ramës do t'i bëjë opozit e një loj tjetër, jo me mjetet lodhura, politike, diplomatike, format të të bërit opozit, e Berisha thotë, 7 korik, thotë, do bëjmë i protest ma. Ka protest kontare, pra. Në që se Ramës, pra, do t'i bëjë një opozit në dojtë tjetër, Ramës do t'a kështë shumë më të vështirë, se që ka sot nga problemet e përnë. Dhe por, po thua që kjo loj opozit e rezonon me një pjesë të shqetsimet Prishtinës, Prishtina e ka të lishme, po vetëm pse, bas 2 vjetët, duhet arshtetonte që të ndryshonte si shtatë ju strategji. Dhe, qarë ndodhë? Ndodhë që kundër Open Balkan të është bashkë. Zoti Kurti, Zoti Osmani,
zoti Berisha, zoti Meta. Po dhe... gjithë presidentët thuajse të tyre vendeve janë kundër, edhe Malizi që është. Po shikoni, Malizi ka arsye të ligjshme. Një pjesë e arsyeve janë të ligjshme, por kjo nuk do të thonë që janë drejta. Për shembull, presidenti Gjukanovic e ka problem që të ulet në një tryezë në cilën Vučići është Vučići, ëh, domethënë ai mundohet tashmang, tani lider balkanik janë edhe kështu, po ndoshta edhe perëndimorët kështu që mundohet tashmang një tryezë që do t'i jap dorën Vučićit. Po ai erdhi në Durrës, qofse mbani më kur historia e Tërmetit, por se në formate më të mëdha, asim siç ishte Selaniku, ishte Vučići, ishte Gjukanovic. Po kur janë formate më të mëdha që janë 20 lider dhe tashmang mundsi për të dhënë dorën dikujt, ëh? Kurse ku janë formatet 3, 4, i detyruar të japësh dorën, këto dhe të zhvillosh muhabet. Po më bëm në gjithë të historisë. Pra, ne... prit, dhe Malizi ka dhe një arsye tjetër. Malizi thot, shikoni, me qënë se është bërë ka shumë zhurmë ndarëse, në lidhe me Open Bagan, pse unë baj një qëndrim që një pjesë e mirë opinionit tim publik me drejt, pa drejt e konsideronë si iniciativë pro-serbe, pro-ruse. Pra, kjo është arsye. Pastaj, Gjukanovici, mendon të kështu edhe ai pararsi e Abazovicit, kjo ka pitë që shko se ne jemi më afër integrimi me Bashkimin Evropian, kështu që ne nuk na duhet kjo. Po kjo është qasi gabuar, sa do që ti mund t'jesh më afër Bashkimit Evropian, ti me vëndet fëqin do duhet bashkëpunosh, do duhet të heqesh barierat, sepse kjo i leberdis biznesit, kjo është e hilja që i përdori Rama herën e fundit, hilja po e qynë për konvencion, kur pati takime me njerëz biznesit, cilët janë më të interesuarit që barrierat të hiqen. Natyrisht, jo të gjithë njerëz të biznesit, se ka njerëz biznesit në Shqipëri, në Kosovë, në Serbi, që duan barriera. Pse? Se nëpërmjet tyre barrierave ruajnë pozitat preferenciale, kontrollin e tregjeve tyre të vogla. Me kuptoj, secili për interesat e vet, apo duket sikur në këtë pallatin ton ballkanik, gjithë shinjet e kateve nuk është se shkojnë shumë mirë me njëri tjetrin, apo kanë secili interesat e veta, diku me drejt, diku pa drejt. Një pyetje të fundit kam qenë se jemi dhe në fund të minutazh dhe të doja një përgjigje të përmbledhur. Ajo që ka bërë përshtypje në fillim për samitin e Bashkimit Evropian në Bruxelles. Në fillim, Rama, Vučić dhe kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Kovačević, tani jo nuk do marrin pjesë. Kovačevski, më falni. Tanë që nuk do shkojnë. Tanë nuk do marrin pjesë. Pastaj momentin që doli postimi i Varhelit në lidhje me përgëzimin për Bullgarinë e cila do hiqte veton për Maqedoninë e Veriut, tan konfirmojnë pjesëmarrjen. Dhe më pas ndodhi gjatë deklaratës së përshtyp të tre liderave afirmimi i Open Balkan. Domethënë kjo nuk ishte çmund të themi e para për koordinimin mes Ramës, Vučić edhe kryeministit Maqedonisë Veriut e para dhe e dyta. Ky afirmim i Open Balkan në këtë deklaratë konferencë për shtyp që patën të përbashkët lindi më pas, apo ishte e mirë menduar që në fillim? Shikoni, që ti saktësojmë gjërat, sepse kur krijohet një bindje, që ky e ka thënë kështu dhe pasaj shumë e keqe, shumë e vështirë pasaj që të zhbësh një bindje të konsoliduar, ndërkohë kur fakti shkok fort, shkoj Rama nuk tha s'do marrin pjesë. Rama tha, ç'do bëjmë atje? E di që do na thonë jo më fal. Dhe ç'do bëjmë atje tha? Pik pyetje. Vučići tha, do ta shqyrtojmë pjesëmarrjen duke u këshilluar me miqtë tanë brendshëm të jashtë. Apo jo? Vučići e pati këtë deklaratë shumë para ditës kohësh, pra, thoshte pra, Rama. Pra, kjo ishte, nuk ka thënë askush nuk do marrin pjesë. Krijuan një lloj alarmi, i ushqyen mediat, u ushqyen opozitat respektive që shkoi se këta nuk do marrin pjesë. Këta do bojkotojnë dhe i zhgënyën këta që thanë që s'do marrin pjesë dhe po prishin marrëdhën me Bashkimin Evropian. Shkuan. Shiko, po, nuk, me, ishte mirë menduar. Kjo që është e koordinimit, dhe më thënë, është si puna e kësaj gotës, a, dikush e shek të gotën gjusën plot, dikush e shek gjusën bosh. Që do thotë, në koordinim, ata që thonë, shiko, se Rama është Vasali Vučićit, thënë, a, ju koordinua. Evropianët që duan që ballkanasit mos i sjellin sherrët e tyre në pallatet, ato janë pallatet e vërteta, pallatet evropiane, jo pallatet e Ballkanit, jo pallatet e Ballkanit, se Ballkani s'ka pallate të mira për të vërtetë. Ata thonë shqyrë, këtë s'po vinë këy Rama me Vučići, s'po vinë na bëj ato sherrët e veta siç kanë bërë diku. Pra ata duan që ballkanasit merren vesh me një tjetër. Kështu që po ka pat koordinim, por në qoftë se edhe me këtë mbyllim, nëse nesër për shkak të heqjes votës bullgare, kemi përparim,
atë e ndoshta kë koordinim ja ka vlejtur. A, dhe më thëmë mund të ashojmë në dy këndë bështrime. Jo, ja, si punë e gotës. Gotës, fix. Zotë Nazarko, shumë faleminderit që ishit në mua në studio dhe bërgjit analizën e këture zhvillimeve që i diskutuam bashkë. Dashurmish, përfundojmë APC Live për ditën e sotme, për çfarë u diskutuar për gjatë tre orësh dhe për çdo informacion të fundit, ju mjafton klikoni në faqen e abcnews.al. Ju përshëndes, sërish takim ditën e hënë në orën 11:00 dhe deri atëherë një fundjavë sa më të mbarë.